Tashme që qeveria ka zyrtarizuar hapje në sezonit të rritë turistik, që përshkak të pandemisë COVID-19, do të vazhdoj më gjatë, por do të jetë i ryshëm krasuar me vitet e më pashme për shkak të mënyrës së funksionimit, bashkia e dursit mësohet se ka marrë masat për mbarvajtjen e ti. Nën në kryetari i bashkisë dursit, Florian Tahiri, bëri me dije se institucioni i bashkisë ka marrë masat që me gjithë problemet që po hasë sezoni, është tuar numri i punojnësve që ka njësë nga puna për pastrimin e plajëve. Në rrallë parë, ne si bashkimi duke marrë masa tona, ashtu si kurse për gjithdo sezon turistik, ne kemi shtuar kapacitetin e punojnësve për mirëmbajtin e plajshit, janë shtuar 20 punojnë një stri për zonën e plajshit dursit. Uh, pastrimi i leshterikut uh, është bërë nga, nga ndërmarja komunale e plajshit e jonja, dhe nga anë atjetër, ka fillu dhe përpunimi i rërës, ashtu si kurse bëhet për gjithdo sezon pra shkriftimi dhe përpunimi i rërës. Uh, një kosisht, uh, ajo që është dhe më e rëndësishmja, është plan i masaj përsa i përket plaj plajëve private, ne dhjetë që në momente që do vi VKM-a e re, të gjithë operatorët turistikë do aplikojnë, atyre që do i miratojt plazhi privat, do kënë për pasur parasysh para që është 80-20 raporti, 80 privat dhe 20 publik, dhe gjëja tjetër është distanca midis, midis qadrave që pritet që të vendoset nga qeveria pasi operatorët privat do të aplikojnë për të marrë leje për shfytuzimin e hapësirave në plazhe, që ashtu siç dhe kemi thënë në kronikat tona, do të bëhet nëpërmjet i Albania, Tahiri thotë se do të ngrihet taksforca që do të monitorojnë mbarvajtjen e sezonit turistik do ngrihet task force, task force ngrihet me me institucione, sikurse është AKB, agjencia kombëtare e brigjedhit, krimi ekonomik, policia shtetit, policia bashkiake, taksat e bashkisë, pra janë nj një seri institucionesh të gjitha së bashku për pikërisht për të monitoruar dhe për të pasur një sezon turistik sa sa më suksesshëm. Plazhi i dursit dhe më i madhi në vend me vijen më të gjatë për e kdetare, gjdo vit ka qenë zjedhja e pushuesve nga Shqipëria, Kosova dhe me gjerë, nërko që përshka të pandemisë së COVID-19, këtë vit ende nuk ka nisur të frekuentohet.